Ekipet e emergjencave në qytetin Ukrainës Dnipro luftonin me flakët të shtunën pas një sulmi me dron të forcave ruse. Forcat ajrore Ukrainase njoftuan në rrjetin Telegram se patën shkatëruar gjatë natës 21 nga 28 dronët e nisur, por nuk përmenden edhe 3 raketat me vetë drejtim që ishin gjithashtu pjesë e këtij sulmi. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenskyy u shpreh se vetëm me bashkëpunim të shtuar mund të mposhtet agresioni rus. To create an arsenal for the defense of freedom. Për të krijuar një arsenal për mbrojtjen e lirisë, Evropës i duhet prodhimi përbashkët i armëve, shumë më tepër prodhim se tani. Shohim se ambicjet agresive të Rusisë mund të ndalen vetëm aty ku ka fuqi të mjaftueshme për t'i ndalur, dhe ne mund ta ofrojmë një fuqi të tillë vetëm së bashku, tha presidenti i Ukrainës gjatë një lidhje me video me konferencën vjetore kombëtare për shoqërinë dhe mbrojtjen të mbajtur në Suedi. Kjo pikpamje ishte shprehur më herët nga drejtuesi i Ukrainës për industrinë e mbrojtjes. Tashmë po përqendrohemi që ta bëjmë Ukrainën arsenalin e botës së lirë, po përqendrohemi që të prodhojmë të gjitha llojet e armëve dhe municioneve, që të tregojmë se mundemi të testojmë në fush betejë dhe të përmirësojmë gjatë luftës. Kjo është diçka me të cilën mund të kontribuojmë për botën e lirë, tha zoti Kamishin. Contribute to the free world. Gjatë ditëve të fundit të vitit 2023 dhe ditëve të para të 2024-s, Rusia ka nisur mbi 300 raketa dhe mbi 200 dron në sulmet ndaj Ukrainës. Megjithse deri më tani Rusia mbështetej tek përdorimi i dronëve iranian, hetuesit Ukrainas dhe shtëpia e bardhë thonë se tashmë Rusia ka filluar të fusë në përdorim raketat e furnizuara nga Korea e Veriut. Ky zhvillim konsiderohet si një përshkallëzim domethënës. Rusia dhe Korea e Veriut vazhdojnë ta mohojnë partneritetin e tyre. Kjo nuk do të thotë megjithatë se Rusia ka hequr dorë nga futja në përdorim e raketave të saj konvencionale. Presidenti Zelenskyy tha se forcat ruse kanë goditur me raketat S-300 në rajonin Donetsk, duke vrarë të paktën 11 persona, gati gjysma e tyre fëmijë. Me sulmin rus tashmë pothuajse në vitin e tretë, Kievi vazhdon të kërkojë mbështetje materiale, ndërsa u bën thirrje partnerëve perëndimor që ta shohin vendin si një hallk qendrore për prodhimin e armëve.